Arilena, ke parasysh në njëherë që duhet një ilaç mes natës dhe me zi gjeni farmaci hapur? Sigurisht që se kam, zuni blej ditë. Po, pëse ti blej natë, në nëngë mund t'i blej ditën? Po, bravo, s'ke fa, jo. Marë masa. Marë masa, po. Dhe rastis që ke kaluar nga ana tjetër e qytetit, i bije gjithë qytetit me biciklet, me makinë, shëncikan, mes shqiu, mes borës, mes vapës, dhe gjeni farmaci hapur, por nuk gjeni ilaçin. Për fatë mirë, ky stres nuk ndodhë përdorusëve drogës, edhe ilaçet, drogë janë më vla, a kuptoj? Dhe, Piranja jonë ka verifikuar që në Tiranë mund të gjesh çfarë do lloj droge në çfarë do lloj ore. Ta ndjekim investigimin. Investigimin. Tirana, qyteti i themeluar në 1614-ën, metropoli ynë me më shumë se 900.000 banor dhe kryeqytet europian për rinin për vitin 2022, mund të konsiderohet pa frikë dhe si pika më e madhe shpërndarjes me pakisë të drograve të gjitha llojeve. Me që parcelat lulëzojnë për marshala, shtëpit e barit ndezin poçat dhe ngrohin bimët delikate, me që e kusha turke dhe arkat e bananes ekuadoriane plur të bardh hyjnë pa hesap në këtë vend, nuk kemi pse të dyshojmë as pak se të gjesh mall në Tiranë është po aq e lehtë sa të blesh një paket në kioskën më të afërt. Në kiosk thaç, po mirë, po e provojmë. Dëmë shumë të të pysim dhe qka. Deshëm të gjemi që të farë. Po, kemi arë nga deshëja, edhe nuk një përmë shumë njerës. Da, shumë. Po, bravo, s'na jetë një rinë. Po, kisha më që përne. Ore, se janë një dy gota, janë nga jashtë edhe për ku në mërin tatë, ja dhash. Nuk është probleme, rinë jashtë. Dhe tipin që na sjell mallin e takojmë. E ku tjetër përveç se tek dera e një gjimnazi. Por shpëndarja e mallit ka edhe kodet e veta, çunat e ndajnë territorin me shumë rigorozitet, sepse një tregtar i mirë ka edhe rregulla morali. Prandaj në Tiranë gjen në çdo cep pallati nga një shpëndarës të ndryshëm. A ty të pësin që më zbire një vënd ku në gjenë qik bar? Qik? Bar. Ja, se kemi të pa gjenë. A marrë në telefon. A, rafsh. Së me gjullë një rua vëllë, dhe thamë të vëllë e gjenë. Të vëllë. Dhe pasi bëm pazar në blog dhe tek shkolla e baletit, kalojmë në një tjetër zonë interesante, dikur një atraksion i vërtet i narkomanëve. Parku Rinia. Shitës i këtu është një gentleman i vërtet, si një degustator i vërtet i mallit, ai her pas here tymos ngeshëm, si për të na demonstruar se drograt që ai shet janë të një cilësie që as vetë nuk i refuzon dot. Që të shëtë? Ku shëtë? Ha? Tia? Që së mërë? Ta në vërë që të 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 të? Kurioseve më zonë, të më bërë kurioseve të shëtë. Se le dova i qita në se kisha në gjithë. Ka? Të të të? Vërë. Folën, së ta në smetë. Shkeve të në të në të në të? Jo, jo. Në të shmërë të? Por një shitës gentleman nuk mund të mos jetë edhe paksa Don Juan. A i provon të ofroj klienten me format e ti të parezistueshme. Mos u bëj me rëha, ko shok, du me pi, hajtë. Mos më prejtë, hajtë.
Jo, isëm nuk ka dhe friga të ashtë. Po, nuk po gjome. Nuk kam pika, nuk ka të ditë që ti sa më rjo. Po, e zopë. Po, e zopë, e bitë e bitë. Jo. Në mërë kryu, kam. Që të ti shtu, ma? Në mërë të jashtë. Sa të manë të turi. Ule dorë, ma. Ule më dorë. Që të shpesh në mërë tullë, jo? E dhe kjo si vete, e dhe kështë nga si. Po? Êshtë tymë, që ishë pja shashin ti? Aha. Êshtë tymë, po, dhe, po, po. Që dhe, kokain është? Po, kokain, va kokain. Që dhe, kokain? Po, super high. E pi këtu me së robë? Po, dushti ma e pi, pa ne ka ma e te, lullë. Po, dushti. Një kafe në Laprak nuk ka se si të mos shoqërohet me pak bar dhe kamarieri sjellshëm dhe korrekt sjell porosit si pas kërkesave. Con agua y con jabón. Saluda tu vecina, pero mantente. Ndërsa shitësit plot talentë lagjeve vazhdojnë punën nga një cep në tjetrin nëpër Tiranë, një tjetër formë efikase po korr sukses në këtë sektor. Delivery ose droga taksi. Shitja me dorëzim deri tek dera nga djem të shpejtë si raketa, të cilët lëvizin me motore në garë të ecshme me kohën, por edhe me motoristët rival të picave. Si e? Si e? Si kemi? Si dukesh? Ajo lo. Ajde, ajde, s'ka gjë, vazhdo. Ço bëhet? Si dukesh? Ajo lo. Ajde, mo. Sa është? Ço bëhet? Sa të të mërë? Sa dukesh? Suaj, se nuk i di si jam që. Të mërë bësh dyza që, e ke të vitohëri që. Liga, ajde, qa. E ndërsa testojmë performancën dhe korektesën e këtyre mjeshtrave të marketingut, njëri prej tyre na bën të papriturën. Ta mund me takua. Ka? Të një jam shki deket? Ja kam bën 10 leket, jetë. Se di se pa le ndorë si apë gjerë, nuk të se... Po ja kam dhonë dje pra! Nuk e di se që ki bërë të mëta, i thesh të i kako e Europa, gjithë të. Po zemra, ja kam dhonë dje! Jeshile e bardh e kuqe. Nuk është flamuri italian, janë gjyra që disponojnë më së shumë ti këta biznesmen thuaj se të legjitimuar ditën për djelë. Në të prite? Po është aja, vë zbini gja. Për sa vjen? Një njërë, më më saj shumë vjetë. Erdo. Keni pizhjo sot? Ja. Di isha, ngella të pretë. Ja, di. Wow! Ma e logu, marë! Ma e logu. A zë fazë? Ha? Në fazë. Po, pra. Ti po i thu për vetë, apo për mua? Për ti. Për mua e dija i se kam dy orë që e presë palën. Kjo është Tirana jonë, Tirana e kontradiktës, e drogës, e kullave, e rësirës dhe dritës. Kjo është Tirana jonë, Tirana e kontradiktës, e luftës, e paqës, e rësirës dhe dritës, mashtrimit të vërtetës.